këtu në Bularat të Gjirokastrës një ditë pas vrasjes të një njeriu 37 vjeçar në shkëmbimin e zjarrit me policinë, nuk duket se ka tensione. Banorët e fshatit shkojnë për ngushëllime në familjen e të ndjerit, ndërsa nuk mungojnë edhe diplomatët grek dhe përfaqësues politik dhe të qeverisjes vendore. Kryetari i Partisë së të Drejtave të Njeriut, Vangel Dule, tha se duhet një hetim transparent për ngjarjen, për ta bërë të besueshëm procesin, duke qenë se Iriu ishte pjesëtar i pakicës greke. Kërkohet edhe pjesëmarrje nga ekspertiza greke në hetime, tha zoti Dule. Dhe në këto kushte është e domosdoshme. Duke qenë se kemi dhe rastin e nënshtetësisë për të ndjerin, që ekspertiza mjekoligjore të jetë e përbashkët edhe me një ekspert mjekoligjor nga shteti grek, ku në të njëjtën kohë ishte shtetas. Por në të njëjtën kohë kërkohet që këtij procesi të jepet besueshmëria e cila do na çojë në zbardhjen e plot të ketë me patjetër garancinë dhe mendimin dhe vlerësimin e ekspertëve europian. Banorët kanë qendruar larg komenteve për gazetarët, por jashtë kamerave ata thonë se ngjarja mund të shmangej. Zhvillimet në fshatin e vogël afër kufirit me Greqinë po ndiqen me interes edhe nga media greke. Në qendër të fshatit janë gjurmët e një plumbi në një nga portat ku dje nisi edhe përplasja. Sipas policisë së Gjirokastrës, Konstantinos Kacifas, një shtetës nga ky fshat që banonte prej vitesh në Greqi, qelloi me armë zjarri në fillim në ajër. Më pas shërbimet e policisë që ishin në fshat në kuadër të një ceremonie për festën kombëtare të Greqisë shkuan në drejtim të tij. Sipas policisë së Gjirokastrës, Iriu qelloi sërish me armë zjarri drejt policisë, duke rrezikuar jetën e oficerëve. Një mjet i policisë u dëmtua nga plumbat. Pas disa orësh, Iriu është lokalizuar në një godinë ujësiesi në krye të fshatit, ku është rrethuar nga reparti special RNA. Policia e Gjirokastrës tha se gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë, pas thirrjeve të herpashershme të policisë për të dorëzuar, Iriu u vra. Pas incidentit u shënuan reagime të forta diplomatike në të dy vendet. Ministria e Jashtme e Greqisë, përmes një deklarate pas vrasjes së Iriut, tha se ishte e papranueshme humbja e jetës së një personi në çdo rrethan. Pas deklaratës së diplomacisë greke, reagoi Ministria e Jashtme shqiptare, e cila shpreu zhgënjimin për reagimin e Ministrisë Punëve të Jashtme të Greqisë. Sipas Ministrisë shqiptare, deklarata e Ministrisë Jashtme greke jo vetëm nuk dënon sulmin me armë ndaj forcave shqiptare të rendit, por flet për humbje jete të papranueshme. Policia e shtetit thuaj në deklaratë ka sqaruar me detaje se kjo është një ngjarje totalisht e izoluar nga aktivitetet zyrtare në zonë dhe një rast flagrant agresioni ekstremist ndaj policisë së shtetit shqiptar. Ngjarja në Bularat të Gjirokastrës prodhoi reagime të forta në rrjetet sociale nga qarqet nacionaliste si shqiptare dhe greke. Reagime të tilla dalin herë pas herë në pa duke krijuar tensione të përkohshme në marrëdhëniet mes të dy vendeve fqinje. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kolla.